Ju përshëndes të gjithëve miqtë radio televizionit shqiptar, mirë se vini në zona 30 në këtë ditë. Do ta nisim për të folur për kombëtaren shqiptare të futbollit, e cila ka njohur të shtunën grupin e saj në kampionatin evropian Gjermani 2024, një grup ferri me Spanjën, me Italinë dhe me Kroacinë. Do të flasim me një ish futbollist të kombëtares shqiptare të futbollit, ai është Florian Myrtaj. Nuk do të ndalemi vetëm tek kombëtaria, por edhe tek kampionati italian i Serie A, të cilin ai e njeh shumë mirë. Sa ardhin në një lidhje Skype, Florian Myrtajt. Florian, përshëndes. Përshëndetje të gjithve. Florian, besoj e kanë ndjekur shortin dhe besoj cilat kanë qenë fjalët e tua të para në momentin që ke njohur kundërshtarët. Siç e the ti, grup ferri. Do me thënë, wow, mund të vente edhe qik më mirë, mendova. Mund të vente edhe qik më mirë, po çdo gjë, edhe një short kaq i rëndësishëm, domethënë me ekipe kaq të forta. Nuk është se e shpresoja, po edhe e mendoja. Edhe e mendoja se një edicion shumë i bukur për ne, kështu që edhe të përfaqësohemi me ekipe kaq të mëdha, do jetë një eksperiencë e bukur dhe nuk do ngelet vetëm eksperiencë, besoj. Florian, e nisim duke marrë me radhë paraqitjen e kombëtares shqiptare të futbollit në eliminatorët e kampionatit evropian. Bëm një performancë fantastike, u renditëm të parët në grup me një lojë që nuk e kishim parë herët e tjera në ndërtimin e trajnerëve e teknikëve italian të mëparshëm. Në optikën tënde, cili është çelësi i suksesit të kësaj kombëtareje? Sigurisht rritja e ca lojtarëve. Rritja e ca lojtarëve ka qenë dhe zbulimi i ca lojtarëve nga ky trajner dhe ky staf. Puna që ka bërë ky staf ka qenë rëndësishme jo vetëm për këto muaj. Që kur kanë marrë në dorë ekipin kombëtar, kanë bërë një scouting të fortë, kanë kërkuar pothuajse në gjithë Evropën dhe në gjithë botën lojtarë për Shqipërinë. Edhe çik fati të ndihmon, po besoj se ishte momenti i duhur për të kapur këtë edicion dhe sigurisht kjo zgjedhje e këtij trajneri me kaq entuziazëm siç po e bën ky trajner e ndihmoi dhe suksesi është ai kohezioni i këtij ekipit dhe ata golat e rëndësishëm me cilësi. Mos harojmë që ne kemi bërë 3-4 gran gola me cilësi në ndeshje të rëndësishme dhe kjo do të thotë cilësi i ekipit përpara na ka ndihmuar sidomos me ata që lozin ansor në sulm. Flori, një kombëtare që na ka kënaqur gjithëve me lojë dhe me gola. Ti në këtë kombëtare aktuale të Silvinhos, ku e sheh vetëm me cilin lojtar mund ta krahasosh? Kanë kaluar shumë vjet, besoj. Unë karrierën time pothuajse kam bërë gjithmonë numrin 9 në sulm, edhe pse në kombëtare nuk kam lozur pothuajse asnjëherë numrin 9. Në Itali kam lozur pothuajse gjithmonë qendër sulmues, kështu që veten time e shikoj si qendër sulmues, po kanë kaluar shumë vite, kështu që e kam harruar, të them të vërtetën. Sa ndikon pjesëmarrja disa prej lojtarëve të kombëtares në kampionatin italian, duke e kthyer pak edhe një kombëtare italiane të vogël, le ta themi? Po, sigurisht, sot unë takova një shok italian, sot edhe më tha, pas formacionin e Shqipërisë, tha që do ndeshim datën 15 qershor në Dortmund, është pothuajse seria, po të heqë sulmuesat e seria. Dhe e vërtet, shumë e vërtet, po thuj se portieri, mbrojtësat përveç Mita janë seria. Mes fusha të tre lozin e seria. Në sulëm, në me thënë, po të rekuperoj këj trajner, një sulmus që los në Angli, duhet jetë një ekip okej, do me thënë, duhet të ketë shanset e ti, dhe sigurisht teknika, taktika që ka seria në ndimon, taktika sidomos në mbrojtje në ndimon. Italia për mbrojtësit është gjithmonë një hapë për para. Fole për një sulmues në Angli, mos e kishe fjallën për brojën? Sigurisht, unë kjo duhet jetë për mendimin tim sfida tjetër e këti trajneri. Okej, broja duhet të ndihmoj veten e tij, që ta ndihmoj dhe trajnerit, ta ndihmoj dhe publikut, ta ndihmoj federatën, ta ndihmoj kushdo. Ai duhet të bëjë ca minuta, duhet të lozi, të ketë, po trajneri duhet ta ndihmoj. Trajneri shqiptar duhet ta ndihmoj se ky është lojtari që ne kemi pasur vitet në vitet e fundit një lojtar me atë cilësi si qendër sulmues nuk kemi. Kështu që shpresoj ta rekuperojmë. Do të jetë e lehtë apo do të jetë shumë e vështirë për të disiplinuar Armando Brojën?
Nuk e di çfarë ka ndodhur, nuk jam jo, duke marr parasysh karakterin e tij. Sepse është pak çapkën, le të themi. Okej, po ndeshjet fitohen me lojtar jo rrugaç, do me thënë me lojtar të pa disiplinuar në njerë. Do me thënë, okej, po ka ndodhur në një gjë që ky lojtari ka munguar respektin shokve të ti apo trajnerit të ti, atër janë gjëra që ne nuk njojmë. Karakteri Breuës e dim që është ndoshta edhe i ndjekur, nuk e di kush e ndjek, qa ka mbrapa, kush e ndjek, duhet të bëj, thash, edhe Broja diçka, duhet që të ndihmoj veten e ti. Pasaj, në detaja nuk hy dot se nuk i njoh, e vërtet. Të vërtetë nuk i njoh. E vërtet. Flori, cili nga lojtarët ka surprizuar gjatë eliminatoreve më shumë? U kam par rritjen e Aslanit e kam par, të them të vërtetë, një rritje. Ramadani më ka pëlqyer shumë. Ramadani pothuajse ka qenë lojtari më i rëndësishëm për dy ndeshjet që ne unë i konsideroj ndeshjet më të rëndësishme, ajo me Polonin dhe me Çekin në Tiranë ka qenë ndeshjet më të rëndësishme, edhe pse janë bërë kalozur në ndeshjen e parë me Polonin, më ka pëlqyer shumë dhe Bajrami, po Ramadani për mendimin tim ka qenë lojtari më i rëndësishëm në ato dy ndeshjet që kanë qenë ndeshjet më të rëndësishme të këtij sezoni. Flasim pak edhe për futbolistët e tjerë. Është parë vitet e fundit një tendencë e futbolistëve për të zgjedhur kampionatin italian të futbollit. Edhe pse Italia nuk është se po kalon një moment shumë të mirë me klubet, përveç Interit që arriti të kualifikohej të shkonte deri në finalen e UEFA Champions League. Pse kjo tendencë? Jo, tani ti the vetëm Interi, jo. Po dua të kujtoj që vitin e kaluar ishte edhe Roma me Fiorentinën. Po, ishte edhe Roma dhe Fiorentina dhe tani jo për të Roma, e dim si që ndodhi një penalt, nuk meritonte, ndoshta meritonte edhe Roma. Fiorentina me mund të ndodhë diçka tjetër, edhe Interi e lozi finale. Në Interi po thoi sa e lozi finale, do me thënë, e fitoj një ekipi më i mirë në botë, Manchester City, po Interi e lozi, Kështu që tendenca, ne shqiptarët gjithmonë kemi pasur ide në kampionatit italian, jemi afër, kemi kulturën afër italiane, në ndimojnë kampionatit italian gjithmonë, ka qena ishë kemi parë që i vogë, që të vejgjë... Jemi dhe tifozët italisë. Normal, edhe tifozët italisë, kështu që është e çuditshme, unë kam qenë atë ndeshjen në Gjenova, e pashë isha me djalin, kam para të ndeshje dhe kam gjelur i abitur, kur imnin italian e këndonin atë dy anët, dhe shqiptarët dhe italian. Shqy që besoj se, jo besoj, jam i bindur që populli më i integruar që është në Itali, është shqiptari. Shqy që edhe qik tifoz lëg në anë italian e kemi, besoj. E vërtet. Flori, ndalemi pak të grupi, grupi B, i marim me radhë skuadrët Itali, Kroaci, Spanjë. Spanja besoj do tjetë shumë e vështirë për të mbajtur, apo jo? E vështirë sa Italia. Italia më starëm në shkampion e Europe. Kështu që Italia vështirësit e ka gjithmonë qikë në grupë, po ka ndryshuar trajnerin, po të rekuperoj në një sulmus qëndre, ku ka probleme dhe Italia është pothuajse në nivelin e Spanjës. Ne me Spanjë nuk kemi një bilans të bukur, po nuk ka qenë kjo Shqipëri, të themi të vërtetën. Kështu që ka qenë një Shqipëri tjetër, edhe mënyra si Lo Spanja mund të dalë dhe një ndeshje e bukur, ne me kundërshtimin tonë mund të jemi të rrezikshëm. Kështu që unë nuk e jap, okej, Spanja është favorite, por nuk e jap të humbur që në fillim. Kroacia, ndoshta aty ku mund të synojmë më tepër? Kroacia është në një ndërim të brezave. Po, këtë brez besoj se do janë akoma ata, nuk e di do rekuperizis në dëmtimin e gjuri, po me sa shikoj, besoj se po, një lojtar i rëndësishëm që po ishte do e ndihmoj Kroacin. Kroacia ju ka munguar gjithmonë një qëndër sulmues. Po të gjejnë një qëndër sulmues, Kroacia vitet e fundit në botëror ka arritur. Nuk e ka një Davor Šuker. Një Davor Šuker i mungon Kroacis. Nuk e ka më një Davor Šuker, që atere kur e kishte arriti vënd të tretë, besoj. Nuk e mbaj më mirë, po më duhet se ka arritur vënd të tretë dhe atere me Davor Šuker. Kështu që Davor Šuker loste të Real Madridit. Kroacia vitet, po thoi se 15 vitet e fundit nuk e ka pasur. Edhe Mandzukić nuk ishte një bomber që të siguron dhe 20 gola në sezonë në kampionatet ku loste. Kështu që ajo Kroacia si mungon. Po flasi për 2, për 3 ekipe që janë, sigurisht janë favorite me ne. Po, kjo duhet të nëndimoj, duhet të nëndimoj për lojtare që do kënë 80.000 vete në Dortmund që do i shikojnë ndeshjet e tjera. Është një vetrin shumë e bukur për këtaj që mund të tentojnë të bëjnë diçka të bukur. Florian, si e ka pritur media në Itali, grupin me Shqiprin? Duke padur për asysh që kemi zhvilluar dhe 2 miqësore së fundmi.
Okay, kemi zhvilluar. Po, mediat e kanë pritur keq në Itali, se sigurisht Italisë mund t'i vente çik më mirë. Një çik më mirë me Kroacinë, mendojnë ata. Me grupin me vazhën e dytë me Shqipërinë, Italia është e kënaqur. Priste një ekip si Shqipëria, i doli Shqipëria, shpresojnë të kenë gabuar me këtë gëzimin që kanë te vazhua e dytë, po edhe Spalletti nuk ishte i kënaqur na shorti. Po Italia është Italia, Italia është kampion e Europës, kështu që Italia nuk duhet të ketë frikë në një grup ku është Kroacia dhe ku sadoj që Spanja është ekipi fort dhe një surprizë e bukur që mund të jetë Shqipëria. Nëse Silvinho do të kërkonte një këshill, cila do të ishte ajo për kampionatin evropian që ti do t'i jepje? Nuk ka nevojë për këshillat e mia, unë e falenderoj për atë që ai. Jo, gjithmonë këshillat janë të vlefshme. Jo, një këshill, unë jap një këshill të them të vërtetën, të ai të këshilli ime thashë sa filloi intervista, thashë shpresoj që ai të rikuperoj këtë lojtar. Shpresoj, kjo është këshilla ime, të bëj të pamundurën të rikuperoj këtë lojtar se në atë zonë, në atë ambient, ky lojtar mund të bëj diçka që ne na duhet. Kështu që prandaj është këshilla ime është të bëj të pamundurën ai federata kush e ka në dorë të rikuperoj këtë lojtar se është një lojtar i rëndësishëm. Kjo është këshilla ime dhe nuk kam asnjë gjë me broj, nuk e njoh as ideal, as nuk e kam takuar asnjëherë, nuk kam asnjë lloj interesi se po flas për brojën, po mendoj se është një lojtar që mund të na ndihmojë. Florian, për sa i përket grupeve të tjera, besoj i ke ndjekur, mund të konsiderohet një grup i vështirë ai mes Anglisë, Danimarkës, Serbisë dhe Slovenisë? Po, edhe ai i Holandës, Holanda, Austri. Holanda se Austria, edhe Austria ka në këtë moment, edhe pse kampionati nuk po vete mirë, nuk ka ndonjë kampionat shumë të rëndësishëm, po kombëtarja është ekip i rëndësishëm. Kështu që pothuajse të gjitha grupet ishin ne na rakesh, të them të vërtetën. Ne na rakesh mund të na binte në një çik më mirë, na ran ekipe të rëndësishëm dhe me fan botërore, edhe Kroacia që nuk ka fituar, po ka arritur afër fitimeve. Ka arritur afër fëmijëve, vend të dytë po në Rusi, në kampione, vërtet. Edhe kampionatin botëror tani, dha paraqitje shumë të bukura. Kështu që tani kampionati evropian është ndryshe, nuk janë, mbaj mend kur isha unë i vogël, ishim me 8 ekipe, ndryshoi, tani është me edhe më e mira e treta besoj kalon apo jo 14 mira të treta. 14 mira të vendeve treta. Kështu që pothuajse është një janca duhet të jesh një ekip si Italia apo një ekip si Kroacia apo një ekip si Spanja besojnë se mendojnë se do kalojnë dhe të paktën vendin e tretë do arrin mendojnë ata. Kështu që prandaj ne duhet të fshihemi, të rrim fshehur edhe të bëjmë edhe ne surprizën tonë. Ndoshta na nënvlerëson ndonjë. Florian, me talentet shqiptare, si po ecën në Itali? Ka zbulime të reja, ka premisa për kombëtaren? Premisa për kombëtare ka. Kemi dhe një sulmues tjetër që mund të bënte edhe gol Milanit para 2-3 ditësh. Pati një rast të rëndësishëm në San Siro. Është një lojtar që duhet ndjekur me interes. Marvin Çuni. Po, që los në Frosinone. Eko, ky është një lojtar nga ata që mund të ketë një nivel të rëndësishëm mbasi edhe një vitin e Italisë, se po i japin mundësinë për të lozur. Ka mundësinë për të lozur, është Pendi që është në Empoli dhe dy vlezrit. Ky që është në Empoli ka pasur mundësinë të lozë edhe në Serie A trajneri. Në këto momente jo, në këto momente nuk po los, po kërkojnë të arrisin. Nuk besoj se do jetë gati për evropianin. Çdo gjë mund të ndodhë në fazën e dytë të kampionatit italian. Po, Italia ka është brezi çunave të rinj që po rriten në Itali, kështu që në Itali duhet parë me një... Nuk e di, një djalosh që ka shpërthyer është Klejs Bozhani, nuk e di e ke dëgjuar tek skuadra e Modena. Po, sigur, e kam parë të shtunën, kam qenë në stadium duke parë të shtunën, kështu që të konfirmoj që Bozhani është një lojtar që po shpërthen, ka bërë një gran gol të dielën, një gol që e bëjnë vetëm, nuk janë shumë lojtar ata që bëjnë atë gol në ecje. Në ecje sipër me një koordinim dhe topi në tre këndsh, një super gol. Po ky djalë nuk është gol i parë që bën në Modena, kështu që unë e ndjek e kam afër këtu në Modena dhe mund të jetë një surprizë. Duhet të surprizë për të urritur, nuk besoj në këtë moment, po besoj se Silvino në një person për ta ndjekur e ka dërguar në Modena. Edhe do e dërgoj.
Mirë, Flori, mbyllim kapitullin e kombëtares, flasim edhe pak për kampionatin italian të futbollit, të cilin ti e njeh shumë mirë sepse jeton atje, ke luajtur gjithashtu. Si e shek këtë sezon Serie A? Duket sikur do të jetë një duel mes Juventusit dhe Interit apo mund të rigjeneroj Milani? Në këtë Milani mos ta harojmë që ka një kalendarin tani pothuajse ndeshjet e rëndësishme i ka bërë pothuajse gjitha. Ka Atalantën të dielën, po të shtunën dhe pastaj pothuajse ka ekipe jo të forta në ato që janë të klasifikuar në fillim. Kështu që mund të ketë një kalendar tani dhe në fund të vitit në favor, që mund të bëjë ca pike dhe mund të afrohet. Po, unë besoj se cilëtiteti i Interit është mbi të gjithëve dhe ka 22 lojtarë që pothuajse mund të lozin 122. Juventusi me atë lojë jo shumë të bukur, me shumë kundërsulm italian, po i riafër Interit. A duket sikur është kthyer ajo Juventus i dikurshëm që fitonte minimalisht 1-0, 1-0, 2-1 në minutat e fundit? Shumë e vështirë ti bësh gol Juventusit, arriti ti bënte gol Interi para dy javësh me një super aksion, nuk ishte e lehtë. Kështu që Juventusi po vazhdoi kështu, në këtë mënyrë, të riafër Interit, edhe në mars ku bëhen llogarit për kampionatin, se në mars bëhen llogarit për kampionatin. Pa shert, në mars bëhen llogarit më për kampionatin, varet dhe Interi si do jetë në Champions, sa larg do jetë në Champions, sa ndeshje do ketë për të bërë, dhe kjo t'i heq energji, t'i heq shumë energji, kështu që është erët, sa do që Interi është favorit, me lojnë që po të regon, edhe dje në dark në Napoli me një 3-0 shumë të lehtë në Napoli, Interi tregon që është ekipi për të mundur. Pse është ka ndisur kështu Napoli? Napoli nuk është e lehtë. Napoli kur ndryron një trajner, ndryron një drejtor sportiv, një president në Napoli që është i çuditshëm, mendon se nuk ka nevojë edhe pse ndryruam trajnerin, do marrim një trajner tjetër, mjafton që të ketë ide të këtij trajnerit, nuk është e lehtë. Kishin krijuar një arkimi, Spalletti edhe Gjuntoli në Napoli që arriti në kulmin e maksimumit që ndodh njëre 20 vjetë në Napoli, po ndodhi. Kështu që Napoli ka ekipin me kualitet, po nuk është ai ekip me harmoni, nuk ka atë lojnë që ka pasur, edhe i mungon një lojtar si Kim, se Napoli loste me 20 metra larg në porta, edhe sot vazhdon los akoma 30-20 metra larg në porta e ti, po në kundërsulme është e vështirë, sa doj që Ramani po rekuperon se ka qeni vrarë, edhe nuk është ai lojtari që duhet të mbylli ato faza. Ramani është ai që ku i bën në konstruksionin e lojës me kokë fort, do me thënë ka pasin e gjatë. Ishte Kimi ai që i po i mungon në këtë moment Napoli. Florian, dhe një pyetje të fundit për kampionatin italian, kush mund të jetë surpriza e këtij sezoni? Surpriza, unë mendoja sigurisht në fillim nga Fiorentina. Mendoja se Fiorentina kishte vite që po bënte një ekip të fort, po bënte një ekip avash-avash, po merte dhe nuk po shiste lojtarët të fort. Po e shikoj që në momentet e rëndësishme i mungon diçka. Nuk e di pse, kam besim akoma që këtë vit diçka më shumë do bëj. Nuk do jetë lehtë për të futur në të katërtat e Champions League-s, se surpriza për mua mund të jetë vetëm për të futur në katërtat e Champions League-s, se kampionati Inter, Juve dhe më mbrapa Napolin, për të tjerat nuk besoj se mund të afrohet asnjë. Florian, do të jesh në Dortmund për sfidën Itali-Shqipëri? Sot besoj se po, them se po, është nuk di. Besoj se po, po organizojmë me miqtë mi në Vlora, po kemi kohë akoma, kështu që po organizojmë të jemi dhe ne të ndihmojmë me atë frymën tonë kombëtare sa do pak. E vërtet. Do m'japësh edhe një parashikim të fundit për sa i përket renditjes përfundimtare të grupit. Si e sheti se do të mbyllet grupi B? Po bën një pyetje që nuk mund të... Unë shpresoj... Në vend të parë, kush e mbyll? Spanja apo Italia? Unë besoj Spanja. Spanja. Në vend të dytë, kualifikohet... Pasaj të tjerat, jo, nuk i them të tjerat, se shpresoj, duhet ambaj për vendin tim një shpresë të vogël që kam. Po pse jo, mos ta themi, Shqipëria e dyta për shembull. Me një fitore me Italinë dhe një barazim me Kroacinë. Okej, me një fitore dhe një barazim, besoj se arrin edhe kalon turnin, besoj. Është vërtet, po, me 4 pikë. Edhe më mirë, me 4 pikë besoj se 99% duhet kalosh turnin. Është vërtet. Florian, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Zona 30 sot. Ju falenderoj. Mirupafshim.